çfarë tregon për shëndetin dhimbja prapakokës, ja kur duhet të shqetësoheni dhe të flisni me mjekun tuaj. Dhimbja në pjesën e pasme të kokës shpërthen si pasojë e tensionit, stresit apo lodhjes. Ajo shpesh mund të shfaqet si rezultat i hernies diskale ose ndonjë lëndimi të mundshëm në pjesën e sipërme të qafës. Simptomat e dhimbjes së kokës mund të jenë të ndryshme. Dhimbja në pjesën e prapme të kokës mund të shoqërohet me disa simptoma ndaj të cilave duhet të jeni të vëmendshëm. Këto simptoma janë: mpirje qafës, dhimbje therse në krahun e majt ose të djathtë të qafës, mpirje të kokës, dhimbje fort të syrit, dhimbje që intensifikohet pas çdo lëvizje të kokës, pamundësi në lëvizjen e qafës, shkaqjet e dhimbjes mbrapa koke, tensioni. Sipas të dhënave, kur koka dhem si pasojë luhatjeve të tensionit, dhimbja ka tendencë të qarkulloj në zonat të ndryshme. Kompresat dhe dushi ngrohtë ndihmojnë kundër dhimbjes së bashku me mbajtje nën kontrol të stresit. Lëndimet e qafës. Kur muskujt, ligamentet, tendinat dhe nervat e qafës lëndohen, dhimbja është e pa evidentueshme. Për shembull, nëse e keni qëndruar në një pozicion të gabuar për shumë kohë, zona mbrapa kokës do të dhe më shumë. Stërmundimi muskujve të qafës i bën ato më të dobët dhe nxisin dhimbjen mbrapa koke. Si të përballemi me dhimbjen mbrapa koke? Ndryshoni mënyrën e qëndrimit. Nëse mënyra se si ju po qëndroni është problematike, sigurohuni ta ndryshoni atë. Në rast se punoni përpara kompjuterit, sigurohuni që ekrani të jetë i ngritur dhe që qafa të mos qëndrojë ulur. Aktivitet fizik. Aktiviteti fizik është shumë i mirë për të forcuar muskujt dhe për të përmirësuar qëndrimin. Kompresat e ngrohta. Vendosni një kompres të ngrohtë pas koke dhe mbajeni për 20 minuta për të ulur dhimbjen dhe zbutur inflamacionin. Kur duhet të shqetësoheni? Ju këshillon se është shumë e rëndësishme që të konsultoheni me një mjek në rastet kur dhimbja kokës përkeqësohet me kalimin e kohës, kur keni vështirësi në lëvizjen e krahut dhe ndjeni dobësi muskulare. Vëreni një rënje të shpejtë në peshë, pësoni fraktura të shpeshta, keni vështirësi në ecje,